Pëthuese një në tre autovetura që qarkullon në vendin ton banë stemën e famshme të Mercedes-Benz. Prodhimi Gjerman kryeson dhe në kategorinë e autobusve dhe kamionve. Bashk me Volkswagen, kjo markë zë 35% të mjeteve të preferuara të shqiptarve. Vitin e kaluar në Shqipëri u regjistruan rreth 50.000 mjete rrugore, duke e çuar numrin e përgjithshëm në 670.000. Qarku i Durrësit ka numrin më të lartë të automjeteve në raport me popullsinë, ndjekur nga Tirana e Gjirokastra. Sipas vitit të prodhimit, vetëm 9% e makinave janë të reja. Pjesa më e madhe e tyre janë prodhuar para vitit 2010. 75% e autoveturave përdorin lënd djegëse naftë, 18% benzinë dhe mbetet i papërfillshëm numri i mjeteve elektrike. Megjithatë, numri këtyre të fundit po shtohet nga viti në vit, edhe për shkak të politikës botërore për reduktimin e ndotjes dhe mbrojtjen e klimës.